Jemi rikthyer për të folur për fajtet dhe për agjencitë e mbledhjes së fajteve, se unë nuk do të dëshiroja të quaja kredi apo mikrokredi, janë fajte, dhe do të shohim tani se pse. E lam që kompanitë të mbledhjes së borxheve të këqija i blejnë nga bankat borxhet apo nga kompanitë të tjera dhe pastaj çfarë ndodh? Shiko, këto kredi të këqija janë bler në vitet 2015-2016. Pra bëhet fjalë për kredi që ishin dhënë në videt e bumit, nëse do t'a quajmë kështu, për para krizës financiare, kur sektori bankar në Shqipëri filloi të zgjeroi me ritme të shpejta dhe filloi kredidhënia masive, ku një nga format ishte edhe kredia konsumatore. Ishin përgjithsisht disa banka që ishin të orientuara drejt kredis konsumatore, si Prokredit në atë kohë, që jepnin kredi qytetarve pa garanci për konsum. Pasi të gjitha këto ra kriza dhe shumë nga këto kredi dolën problematike, pra të pashlyera, këto portofole të mëdha, pra Prokredit për shembull ka shitur 15.000 kredi të këqija tek Mikrokredit Albania në vitin 2016, u kriju fondi Transit që është pjesë e ABI Bank që gjithashtu ka blerë kredi të këqija në të njëjtën mënyrë, dhe këto ishin kredi për të cilat kishte edhe urdhër ekzekutimi, ndërkohë, sepse Shqipëria është edhe një rast unik në botë dhe ndoshta juristët mund të adinë më mirë këte. Ne jemi ndër të vetmet vende që e kemi kredin titull ekzekutiv. Praktikisht, kur banka shkon në gjykat për të marë urdhërin e ekzekutimit, gjykata thjesht notarizon se kredia është në vetvete titull ekzekutiv. Si është në vendet e tjera të botës? Në djenin time vendet e tjera të botës nuk e kanë në këtë formë. Ti duhet shkosh gjykata duhet bëjë një proces dhe të vendos pastaj nëse ti si kredimarës ke shkelur kontratën apo jo. Je në shkelje të ligjit dhe të vendos merr vendimin. Së dyti, ka dhe një element tjetër shumë të rëndësishëm. Mbasi ti shkoje në gjykat dhe ka raste, mbasi banka shkonte në gjykat, kishte nxjerr urdhrin e ekzekutimit dhe gjykata merrte vendim që caktonte edhe shumën që qytetari duhet i kthente bankës, sepse ti mund të kishe marr 500.000 lek, kishe paguar disa keste, po themi 100.000 lek, kishe mbetur dhe 400.000 lek, ndërkohë gjykatat llogariste dhe interes bazuar në dokumentat e bankës dhe të thoshte ke për të kthyer dhe 450.000 lek. Pra, nxirrte urdhrin e ekzekutimit në masën 450.000 lek. Çfarë ndodhte? Mbasi banka e merrte këtë urdhër ekzekutimi, kontraktonte shoqërinë përmbarimore, mirë po detyrimi rritej përtej asaj që kishte caktuar gjykata. Dhe kjo është një element tjetër i palishëm, sepse ti nuk mund të shtosh me kostot të tjera mbi vendimin që ka marrë gjykata. Kjo ishte pjesa, kjo ishte pjesa që bënin bankat. Pastaj kaluam tek shitja. Pra këto kredit bankave i morën këto shoqërit e famshme të mikrokredive që ju thoni fajde dhe tamam janë fajde. Këto fillonin format e presionit mbi kredimarësit. Merrnin listën e kredive që kishin blerë, për shembull Redoni ka marr kaq kredi, ka shlyer kaq, ka kaq detyrim, fillonte forma depresionit. Nëse Redoni ishte në punë, i bllokonte të ardhurat dhe pastaj e fuste në atë spiralën që shpjeguam më parë të borxheve. Nëse kredisë së dytë, për të kredisë së dytë, por ka raste të faktuara shumë madje që kredinë e dytë që ajo të jepte për të shlyer kredinë e parë, qytetari nuk prekte para me dorë, sepse jepej kredia dhe shkonte gjasme për të shlyer tarifat e zyrës së përmbarimit dhe një pjesë të kredis, dhe ty vetëm të shtoj borgji pa marë para në dorë. Dhe pastaj, mas kredis 2 vinde kredia 3, kredia 4, dhe ka një rast aty të faktuar, një familje e cila kishte marë 7 milion lek të vjetra, po flasme të vjetra tani, në një bank për të blerë një automjet, kishte shlyer 1 milion, kishte mbetur 6 milion detyrim, kishte shitur banka kredin e keqe, tek shoqëria mikrokredit dhe nga 6 milion, për mes këtyre marifeteve, i shkoj 20 milion të vjetra. Tre fish. Pa prekur ky asgjë tjetër në dorë
përveç gjashtës. Po, makina ishte bler? Makinën e ka bler. Po, pse s'mori banka makinën atëherë? Po, tenu... Sepse nuk e ka marrë kredi njërë, banka... nuk e ka bërë leasing, po ka marrë para në dorë, në 100% nga banka, po, kur di konsumatorit... Ja, dhe në pa garanci. Dhe në pa garanci, e s'ka bërë makinën. Kur unë shkoj blej makinë në bankë, makina mbetet në emër të bankës, derisa unë shtoj kredin. Kjo është leasingu. Po pra, kurse kur marr kredi, kredin se ka marrë me garanci, ka marrë parat cash, dhe këtë para, unë kam shku kam blerë makinën. Pra nuk ka qenë makina si kolateral. Do të thotë kredia më e thjeshtë, kredia pa garanci, është kredia që kredia më e keqe, që të masakron në fund. Normal. Po prandaj është e tillë se ke pa garanci. Ndërkohë çfarë po ndodh me sekuestrimin e pronave, sepse ju denoncimin tuaj publik, keni fore për sekuestrimin e pronës dhe konfiskime. Dhe jam ka kaluar në emër të kjo ka kaluar për te sekuestrimit, ka kaluar në konfiskim. Edhe shitje. Për shkak se kam padur këto portofole kaq të mëdha kredisht të këqia. Për shkak se i kanë zhytur qytetarët në këto skemat e rritjes së borxhit përmes kredisë së dytë dhe të tretë, ku krijohet një rreth vicioz nga i cili ata debitor, ata qytetar nuk mund të dalin dot me, sepse nuk kanë me mundësi financiare që ta shlyejnë atë borxh, atëre fillon procedura e ekzekutimit të detyrimit. Dhe këtyre u është dhënë e drejta të ekzekutojnë shtëpi. Dhe kjo është një çmenduri tjetër, sepse në Itali për shembull, Italia bëri ligj që edhe nëse ti shtëpinë tënde e ke vën garanci në bankë për të marrë një kredi, banka nuk mund të ta sekuestrojë dot shtëpinë e parë. Shtëpinë vetëm nëse ke. Shtëpinë e parë. Këtu u është dhënë e drejta këtyre të konfiskojnë shtëpinë e parë për i kredi konsumatore në shuma të vogla që pastaj të arrisin në mënyrë artificialisht dhe të qojnë të pa përballueshme dhe në fund të marrin shtëpinë banesën e cila nuk ka qenë fare garanci. Bëhen disa ankande të cilat si pas denoncimeve pasi të sekuestrohet shtëpia dhe në shumicën e rasteve sekuestrimi bëhet me njoftim, por ankandet, pasi zhvillohen ankandet, konfiskim të konfiskohet shtëpia dhe shoqëria e mikrokreditit ta regjistron në emër të vetë në kadastrë. Me sa përqind të vlerës? Po dhe ta shetë me një vlerë... Jo, ta kalon në emër të vetë, nuk ta shetë. Jo, nuk po kuptojemi. Pra, për sa borgë, ta zëm, kam unë 1 milion lekë borgë. Shpia bën 50 milion. Po jam në rastin që të thash unë, shpia për bë 50 milion tash 10 milion po flas shumë. Po nuk ta shet. Nuk e shet, nuk kalon emër vet, ata fiktive. Po kontra, dakor, po kalon emër vet, duke likuiduar kredin mua. Po pra, po, do të thon si logjik ti thua do. Si nuk garancia ka lëvizur lekë. Si logjik do ta shiste, diferenca e parave të mëre unë ai shlyen kredin e vet. Ai çfarë bën, kalon emër vet. Informacionet që kemi është që bëhet 3 herë ankand, dështon ankandi. Po 80 50 25. Bie vlera dhe me vlerën 10% e merr kompania. Jo, pra, nuk është ashtu. Si është? Është shumë ndryshe. Nuk të jep gjetë kompania me, nuk të shumë... Jo, e di që s'mjep. A, ashtu. Merë, është sekuestruar banesa jote. Po. Nxirret në ankandin e parë me një çmim që e vlerëson një vlerësues i pavarur, pra me 80% të atij çmimi, sigurisht dështon. Nxirret në ankandin e dytë dhe në të tretin shkon nxirret me 10% të vlerës. Po. Dështon dhe i treti. Po. Mbasi dështon ankandi i tretë, këta ta marrin shtëpinë dhe ta regjistrojnë emrin e tyre. Do nuk e blen emrin vetë. A jam po debitorun? Nuk je debitor, po ti mund të thënë pra. Po ti mund të kesh pasur 50.000 lekë të vjetra borxh por zotë. Aty do dalim pra. Aty do dalim. Pra, un lash një kost celulari pa paguar. Po. Që bënte 100.000 lekë të vjetra. Po. Banka e shiti 8 deri 10.000 lekë të vjetra këtë. Po. Nuk e bleu njëri. Tani kjo agjencia, jo e ka shitur. Ja shiti dakor, okay, për agjencinë thotë. Agjencia ka hyrë në lojë me 10.000 lekë të vjetra. Po. Po. Pastaj ka shtuar komisione, shërbime, apo kontrat prapë kredi me ty, kamat vonesa, dhe në fund vjen dhe merr banesën time. Po. Kjo është. Dhe banesa ime që mund të vlej ta zëm 100 milion lekë. Dhe ti nuk di 50 milion lekë, po themi që ti si gjë fare. Ta ka marrë garancinë vetë. Banesa ime shkon edhe ikën për vlerën e një kësti që këta e kanë vlerë 10.000 lekë vetra. Po, dhe ti nuk e di që të është marrë. Domethënë sudja është qytetar deri përpara këtyre. Sigurisht. Dhe unë se të sudja çoj lekët vetë me vullnetin tat, po ata ti marrin pa buror, pa mund të ndodhin të dështojnë 6000 ankande rradhasi për pronën nga njëta agjenci përmbarimi, nga njëti përmbarues.
Po këto duke qarë që ka një abuzim se 6000 ankande? Pra, kaq pak interes ka për të blerë prona në Shqipëri? Duke qarë që ka abuzim që e ka blerë 100 milion. Të gjitha veprimet me 10 milion, mos shkon ta blej? Gjitha ankandet duken qarë që e bën në mënyrë fiktive derisa të realizohet ajo mos shitja në fund edhe marrja pronës tjetër. Tani sipas informacionit që kam unë që e kam marrë nga dhoma kontare për mbaruesve privat, bëhet fjalë për 67 milion euro të sekuestruar në llogari bankare për këto kredite vogla dhe një shumë rreth 300 milion euro që bën likuidimi i aseteve i pronave të patundshme Banesa dhe Troje. Ndërkohë që procesi është vetëm në fillim. Ata kanë denoncuar, i kanë çuar kallëzim prokurorisë, kanë paralajmëruar Bankën e Shqipërisë për këtë që po ndodh dhe alarmi i tyre është mira ankande falsor në të paktën 21 bashki të vendit të verifikuar, po hetimi vazhdon. Dhe dëmi mund të jetë kolosal, 367 milion dollarë sot që flasim. Pasuritë shqiptarëve që ikën, tretet. Që është skemë e madhe abuzimi. Kur thoni skemë e madhe, kemi të bëjmë organizatë kriminale? Pa organizatë kriminale ka thënë qeveria vetat. Ka thënë vetëm se ke kallëzim, në kallëzimin që kemi. Po kërkoj mendimin e një prokurori. Atëherë, subjekte që merren me shitje, me ankandet, janë se cilin më vete. Nuk besoj se ato korporojnë me, ose bashkëpunojnë me persona të tjerë që bëjnë ankandin. Po se cilin në vetë vete, është në kryen një krimi të rëndë. Pra, për se cilin për pjesë në vetë. Të tjapë më shumë indicje. Në qofë se ajo... Ka përmbarues që kanë dhe me qera vullën. Në qofë se këta përmbarues koordinojnë punën me njëri tjetrin. Atëherë jemi në organizim. Për ta bërë këtë punë, atëherë jemi në kuadrin e organizatë, një grupi kriminal. Po pra, do më thëmë, në qofë se është kompania ime, e cila merret me menaxhimin e kredive të këqija. Kredite të këqija i ka dhënë gruaja ime me një kompani tjetër, po që e kam unë prapë në pronësi. Dhe më rezulton vetëm redoni përmbarues, që ka bërë 6000 ankande, ka dështuar të 6000-at. Përfituesi jam unë. Atë hyn në një grup kriminal, nëse kjo bëhet kaq organizuar. Në... Aty është shumë e thjeshtë, nuk kemi pse bëjmë këto amendësime. Aty shoqëria po agjencia e kredive të këqija. Pra, Mikrokredit Albania në rastin konkret. Zyra përmbarimore që ka qenë Star edhe Zigu në fillim, ishin në një zyrë, në një ambient. Këta ishin një grup, një dorë, pra vepronin të koordinuar. Dhe pra ndaj Ministria e Drejtësisë, kur beri kallëzimin, doli, e ka bërë kallëzimin për organizatë të strukturuar kriminale. Kjo është e provuar. Këtu, ajo që ka ndodhur është kjo, që prokuroria nuk ka patur vullnet ta hetoj arsyet sepse prokurorët që ka patur çështjen nuk kanë patur vullnet ta hetojnë, ne nuk i dim, por mundi marrim me mend. Arsyet sepse Banka e Shqipërisë nuk ka vullnet të ndryjë dhe ta bëjë si në Kosovë, ne nuk e dim, por mund ta marrim me mend. Pra këtu nga të gjitha institucionet e shtetit duke sigur ka kanë korrupsionin. Po sigurisht. Duke marrë parasysh vlerën që thoni ju, duke marrë parasysh vlerën që thoni ju, që është në treg, pra të e sekuestruar dhe që mund të kalojë në konfiskim, pra që është në depozitë bankare. Jo, këto që thashë janë të ekzekutuara, 367 milion euro kanë ikur. Kanë mbaruar. Në kohë që procesi vazhdon, nuk dihet se sa mira raste të tilla janë. Atëherë këto janë hynë nga ato mafios që janë më të fuqishëm se sa... Pra kemi bëmi organizatë mafioze. Dhe prokuroria nuk reagon. Ka një denuncim nga ministri i drejtësisë, jo nga një qytetar i thjeshtë. Nga ministri i drejtësisë. Ka denuncim nga ministri i drejtësisë, nga dhoma kombëtare e përmbaruesve privat. Dhoma ka bërë nga individ. Ka bërë qytetar që kanë rënë prej kësaj skeme dhe nuk ka. Domethënë prokuroria e reformuar standardi i arit sipas Komisionit Evropian dhe SBA-s. Por kjo është çështje që duhet shkonte në SPAK. Se normalisht ka qenë në prokurinë e Tiranës me sa di unë tani në Mosgaboj është bërë një kallëzim. Po Tilda Gjonaj me Sadiun e ka bërë kallëzimin në SPAK. Jo, se është bërë në 2020-ën. Nuk besoj që ishte SPAK-u funksional atyre. Plus që nuk kemi qenë para rast, megjithëse kjo mund të kapë si krimi i organizuar. Po unë e di që ka qenë në prokurinë e Tiranës kallëzimi i parë. Dhe nga prokuroria e Tiranës nuk është bërë asnjë veprim aktiv në sensin që kjo dosje e dorëzuar nga ministria, se nëse ty Ministri e Drejtësisë sjell një kallëzim me 700 faqe, besoj 3 vjet kohë prokurorisë do duhet i mjaftonin që ti jepte, ti vinde një emër kësaj dosje apo jo, që Trenova sa kohë duhet prokuroria të shprehet për
për një dosje. E varë nga volumi dosjes, nga sigurisht, po prandaj po them pra, ja 700 faqe me dokumente. Është shumë, do të kishte edhe patjetër rezultat. Se më sa di unë kur dosja është e rëndësishme dhe volumi dosje ju punoni edhe në ekip. Nuk punohet vetëm. Apo jo? Nga ngarkesa punës, nga stresi që kanë prokurorët, dikush është një prokuror largohet nga vetingu e merr dosjen dikush tjetër, sa të hyjë ai në dosjen e tani prokuroi tjetër. Ka shumë interesa financiar këtu, se edhe këtë duhet ta themi ne. I keni parë ju kur shkoni në qendra tregtare apo në dyqane të ndryshme që kur ti hyn aty ke një tabel që thot merr kredite jutja apo te kredua për të bler celularin, për të bler televizorin, kredite çast pe interes zero. Për të bler televizorin, pra është një rrjet interesash që shkon edhe për te këtyre shoqërive që bën këtë aktivitet, pra që japin këto kredi. Dhe me sa duket, përballë kësaj situate, askush nuk ka vullnetin që të veproj dhe të parandaloj një skem e cila tashme është e faktuar që po le pasoja dhe jashtëzakonshme sociale. Sepse ata njerëz që hynë në për ato spirale borgje ashtu, atyre janë familje që shkatërohen. Dhe ka raste, ka në kallëzimet që ka bërë ajo dhoma kombëtare përmbaruesve privat, që janë shkatëruar familjet, janë divorcuar bashkëshorti me bashkëshorten për shkak të problemeve që janë krijuar nga hyrja në këtë spirale, e kështu me radhë, përveç se lihen familje me borgje të cilat nuk mund të shlyen dot kur, dhe që në fund fare shkon që u merret banesa, u merret një pasuri tjetër e patundshme trull apo ku diun. Shikoj pak se si vetëm një pyetje për fundin, meqë jemi këtë teori konspiracioni si shtat vet titulli. Tranziti dohet pyetën nga aksioneri i ABI Bankut apo nga sjelltësi? Tranziti ka qenë aksioneri i ABI Bankut, më vonë ABI Bank është e njëjta dorë pra njëjti grup, por tani kompania që mban aksionet e ABI Bank është një kompani e regjistruar në Shtetet Bashkuara, në Delaware. Okej, pra do të thënë kemi po është i njëjti pronar fundor, kjo është ideja. Pra këtë do të pa lidhje që mund të ekzistojë midis këtyre shoqërive që mbledhin kredi. Tranziti nuk me bankat dhe me ata tek ato shoqëri problematike që Ka bërë të këtë histori e parë. Të pyta me Vodafonin, me tranzitin problem. Sa e shqetësuar është Banka e Shqipërisë, me që pap vindën e Kosovës, pra sa e shqetësuar kështë e qenë Banka e Kosovës për stabilitetin financiar dhe i mirëqenin e qytetarëve të vetë, shojmë se si e mendon guvernatori shqiptar. Ka folur në komisioni parlamentar vitin e kaluar, edhe për këto kompani, dhe të shikojmë video se sa bukur ka cicëruar atje dhe ka hedhur gjithë fajin konsumatorëve, qytetarëve. Pakt, për shembull, në fillim në momentin më të lartë të rritjes së kredive me probleme, tre ishin arsye, tre ishin gjërat kryesore që bankat mund të ndërmerrnin për të ulur nivelin e kredisë me probleme. Ishte ristrukturimi kredive, ishte fshirja kredive nga bilanci dhe shitja e portofoleve duke pasuruar kredit nga bilanci. Pra, ishin tre elementet kryesor që do t'ulin pasi në PL-ja, nëse ju e mbani mend, unë raportoja tek ju sekretar komisioni, arriti të cenonte sigurinë kombëtare. 25% e kreditës me probleme do vinte një situatë falimentimesh, bankat do kishin humbje, do kishin kapital, futet krizën në Greqi, futet gjithë elementët. Një faliment do kthente një problem serioz shoqëror, social, që dihet se ka nevojë ta themun. Dhe sigurisht në këtë reformë ne do duhet pastronin portofolet e bankave. Kush do t'i blinde këto portofole pasi përsëri me FBN-n bëm një forum, përsëri u lodhëm shumë me institucionet ndërkombëtare dhe nuk erdhi asnjë kompani me eksperiencë ndërkombëtare që t'i blinde këto portofole se treg i vogël s'kishte interes. Atëherë u detyruam t'ia jepnim kompanive shqiptare, siç ishin po përmend ndërra që janë 4-5 kompani. Tani natyrisht këto kompani shqiptare punojnë me përfitim dhe shkojnë në ekstremin e tyre brenda kuadrit ligjor për ekzekutimin e kolateraleve, për rimarjen e këtyre të borxheve që kanë blerë nga bankat e nivelit 2. Shumë individ dhe biznese kanë mbi 10 vjet që s'kan paguar detyrimin. Kam harruar, thonë. Harrova që kishte një kredi 500.000 lek apo 5 milion
lek në një bank niveli 2. Mbas 10 vjetësh u kujtova se si kishte thënë se banka është marrë me kredi të mëdhaja dhe ai mund të ketë marrë një hetim se ka lexuar, ka ndruar adresën për 1 milion arsye që ka realiteti shqiptar dhe një ditë i ka vajtur për këtë detyrim që është detyrim real i institucionit financiar dhe i thotë me gjithë interesat të ka vajtur kaq. Atëherë pastaj fillon problemi, shqetësimi, prandaj edhe ne kemi vënë, kjo është de facto. Tani në radhë parë duhet kuptuar që kushtet e kontratës duhet zbatuar, nëse dhe këtë e kemi kufizuar, pra përveç normës interesit që është fundit, ne kemi kufizuar me rregullore dhe stopimin e llogaritjes së penaliteteve deri në një pikë caktuar, është kufizuar e para, është bërë ky kufizim, i dyti është bërë kufizimi normës interesit. Ka shumë ankesa dhe shqetësime për këto raste që gjenezën, originën e kanë ke mos respektimi kushteve të kontratës me banka, pra ke mos kthimi i kredis në bankë në një kohë X, por pasaj në ecuri është marrë nga institucionet financiare o banka për të pastruar portofolit e kredis që u bën atëhere dhe sot ka shpërthyer sepse kur ka shkelje kontraktuale, problemet duhen zgjidhur në gjyqë. Natyrisht, në qofse ne shohim, ne kemi marrë masa tone, janë marrë shumë masa për institucionet financiare o banka, masa konkrete regulative ndëshkuese që kemi marrë si Bankë Shqipërie mbi këshyrim. Por ata janë këtë natyrë biznesi dhe kërkojnë të marrin maksimumin. Individët, kontratën, në bazë të kontratës, kanë një detyrim caktuar, duhet ta paguajnë. Ata, kur kujtojnë mbas 10 vjetësh, që duket si kredi e falur, thonë, nuk është kështu. Pra, si pas Gent Sekos, faqe qytetarët që ka harruar të paguaj kredin, nuk është i atyre që aplikojnë interesat tepër të larta. Besoj që është e qartë, që është një pozitë diametralisht e kundërt me atë guvernatorit të Kosovës. Ka institucione për të mbrojë qytetarët, ka bankën që ti mbroj për pjesën financiare, po, ka prokurorin për të mbrojë për pjesën e kriminalitetit, qoftë në fushën ekonomike, ka policinë për të mbrojë nga krimi rrugës. Kështu që nëse këto thonë që çdo gjë ka faji qytetar, këta për çfarë janë aty? Kjo është habitshme deklaratë e tij. Ai thotë që aty ata janë përfitim, thotë. Këta nuk kuptojnë se për çfarë. Ata kanë drejt fitojnë maksimalisht. Nuk kuptojnë se për çfarë janë atë atë pozicion pune. Pra nuk kjo del. Po ata kanë qartë për çfarë janë atë pozicion pune. Puna është s'është për interes publik. Po pra jo, ka një pyetje shumë thjeshtë që kanë harruar më saktë se për çfarë janë atje. Domethënë për të mbrojtur publikun, për të mbrojtur interesat e konsumatorëve dhe të publikut. Ka një gjë shumë thjeshtë. Kjo është detyra kryesore është e institucioneve shtetërore. Secili për pjesën e vet. Nëse thot secili që unë s'kam çfarë të bëj se vetë ka fajin, ndërkohë që ti vet nuk merr asnjë mas, ose nuk bën asnjë lloj lëvizje për ta lehtësuar. Po, pra në një situatë ngjashme, e pam, në Kosovë reagon banka qendrore e mbyll, e sekuestron një kompani të tillë. Është qartë. Në Shqipëri reagon Ministria e Drejtësisë, SPAK-u nuk përgjigjet. Reagon dhoma kombëtare e përparuesve privat që s'kanë ndonjë përgjegjësi ndonjë detyrim që ta bëjë këtë gjë. Banka e Shqipërisë thotë jo është normale. Normal, ata duhet fitojnë, thot. Kjo është, si thuash, një bashkëpunim i heshtur, kuptimin, ose midis vet shtetit dhe vet institucioneve private. A ka konspiracion këtu? Kjo duke qarë se kur është një skeme, si kur ka lërë në dakord gjithë, edhe shteti, edhe këta individet private, këto institucionet private, që të rjepin qytetarët, dhe fajnë e kanë qytetarët në fund, kështu i bie, në logikën e drejtorit, se guvernatorit bankës. Opozita ka ndonjë rol këtu se SPAK-u dhe Banka Qendrore u paqë, nuk janë, ja ose janë pjesë e skemës. Opozita diku është për vetë. Për mua opozita ka rol në çdo fushë tjetër publike. Opozita është ajo që t'jep shpresën, që t'jep mënyrën e zgjidhjeve të hallave. Opozita s'ka mendje tani me këtë punë, ka probleme më të madhore. Po jemi diku është vetë. Dhe që ka cakon që flet për revolucion dhe këta mund të jenë ushtarët e revolucionit, këta njerëz që kanë humbur banesat me fjalë, jo me vepra. Janë qiell të hapur. Po është me fjalë, me vepra. Ke parë ndonjë aksion të opozitës që ka qenë realisht në mbrojtjen e qytetarit, që ka shkuar dhe ka ndryshuar jetën e qytetarit? Jo, unë nuk besoj që këta kanë korruptuar dhe opozitën. Jo, s'ka lidhje, thjesht opozita nuk e shef si material politik të gjë, apo material nuk e shef si... Po si biopi politike është kjo që nuk e shikon opozita? Si një aksion nga i cili mund të fitoj pik, po është e fokusuar në çështje të tjera. Tani, ka një fakt shumë thjesht që tregon se çfarë është gjithë kjo gjë. Ky lloj aktiviteti ekziston vetëm në 2 apo 3 vende të ngjashme si Shqipëria, nuk e lejojnë në asnjë vend tjetër. Ato disa nga ato kompanitë që kryejnë atë aktivitet janë nga Gjeorgjia, nga këto vendet baltike, në Mosgaboj. Atje nuk i lejon njeri që ta ushtrojnë këtë aktivitet. Në Bashkimin Evropian, vendet e zhvilluara, Bashkimi jo, nuk lejon njeri dhe janë gjetur vende si Shqipëria. Ku kanë institucione të dobta,
Shqipëria, Moldavia më duket se në Moldavi më duket se kanë aktivitet. Në Bullgari kanë një aktivitet shumë të kufizuar, por që është ndryshe nga e rregulluar me ligj. Nga ai që ndodh këtu. Dhe jo më kot zhvillohet vetëm në vendet në këto vende, sepse këtu institucionet janë dobta dhe këtu institucionet në mënyrë të çuditshme edhe mbasi abuzimet dalin publike dhe janë faktet janë të qarta si drita e diellit. Nuk ndërrujnë, bëjnë si kur nuk shojnë, as, apo madje më keqa akoma, përpiqen ta justifikojnë, për të thënë që, shiko, kjo nuk është në një... Po pra, guvernatorja ve faji qytetarit. Pra, të një, e një, dhe kjo ndodh, po thujse me gjitha skandalet tu në Shqipëri. Kështu stile i qeveria po, dhe me qeshen e incineratorve. Do t'i kthejmë prap opozitës, sepse e thamë që Banka e Shqipërisë dhe SPAKU janë dukshëm të pa interesuar për të na mbrojtur nga një katastrofë sociale me pasoja të mëdha. Që mund të cënojë edhe stabilitetin kombëtar. Tani opozita që ka vuajtur vetë 97-ën për shkak të paaftësisë për të menaxhuar një krizë të piramidave, ka rënë nga pushteti, e ka parë se çfarë përmasash mori. Si ka mundësi që nuk shqetësohet që mira dhe mira qytetar janë pa shtëpi, i kanë fëmijët në rrugë, mbledhi kanaçe. Dhe për çfarë? Për shuma që vlen sa ekrani apo bateria e celularit, asgjë celulari jo. Tu mbasësh banesën për baterinë e celularit, edhe opozita të heshti. Nuk të se kuptoj. S'ka bërë asnjë aksion deri më sot. Ti po kërkon nga opozita të kryej atë që ka për detyrë të bëj. Po ta kishe bërë atë, po nuk do ishte opozita ishte në qeveri. Me kaq skandale sa ka kjo qeveri. Opozita s'po merr dot vulën e vet, godinën e vet. Jo më të mbroj pronën e tij qytetarëve. Jemi në minutën e fundit, më thoni një apel për qytetarët, secili. Fillojmë nga zoti Tomori. Apeli është ky, ata që kanë ngjecur tashmë në këtë rjet, duhet bëjnë çmos që të dalin, ndërsa ata që nuk, për fat në mirë, nuk janë pjesë e kësaj rrede, të mos të ndohen nga oferta e borgjit të shpejt, ati borgjit që duket i letë, që kur e merë duket si kur, të ndjen knajsi që po ble një... Të respektojnë, vetëm me një kartë identitetit, po ble një celular, televizor, apo ku diun, sepse është provuar tashme, e kanë gjithë qartë, që pasojat janë shumë të rënda. Dhe shkojnë deri në marjen e banesës dhe në shkatrimin e familjeve tëra apo jetëve të qytetarve që mbeten prej këtyre skemave. Apeli juaj, prokuror? Apeli është ngjelje që vetëm qytetarët janë kujdesëm në marjen e kredive. Kjo ngjelje se duhet të bëjë vetë. Por ata që kanë mësuar, kanë një rrugë, zgjidhje, ka rrugë përmes sistemit drejtësisë? Ka rrugë për mes kallëzimit, për mes padisë në gjykat, kallëzimin në prokurori, kallëzimin në prokurori, në gjykat po rrëzohen këto, por problemi është se gjykata sot është aq e bllokuar me çështje, sa është e vështirë për shumë qytetarë të çështje. Po çështja regjistrohet, bllokohen procedurat. Jo. Dhe përgjithsisht do të thash sigurisht që janë familje. Pasojë mund të ketë ardhur ndërkohë. Familje të cilat nuk kanë akses në gjykat, pra janë vinë nga ato shtresa të shoqërisë të cilët nuk e para nuk e njohin mekanizmin ligjor dhe e dyta nuk kanë mundësi të kontaktojnë një avokat që mund të ndjek procesin gjyqësor në gjykat. Avokat ka zgjidhje në gjykat? Po zgjidhje ka që shkemë të, sepse gjithë procedura është bërë në shkelje të procedurave ligjore, nga e para tek e fundit, duke nisur nga njoftimet e tjerë të merrat. I bëj thirrje qytetarëve që të flasin, ka dhe zyra avokatie që punojnë falas, ka dhe OJF që merr me këtë mbrojtje. Jo vetëm për këtë rast. Do një adresë, si ta kërkojnë qytetarët, emër? Ke tek gjykata e Tiranës, ke brenda të gjykatës Tiranës, janë dy mos gabojmë në OJF, që merë njëra është Respublika.org, që e gjëndet. Ke pastaj këto avokatët e Ministrisë të Drejtësisë, që nuk e di sa funksionojnë. Pra, Respublika është një nga shanset që kanë qytetarët për të mbrojtur. Për të shkuar, pak edhe për këshillim juridik, në fund fare, ndodhet para gjykatës së Tiranës, mund të gjejnë dhe online të kërkojnë gjendën të lloj formës, këtë lloj studiosh, duhet ta kuptojnë qartë që këto janë më të rrezikshëm se padexhinë të rrugëve në fund, se veprojnë edhe me interese më të larta se ato dhe në fund fare nga padexhiu do të hajë druku se ato po të marrin shpinë, për aq pak lek. Të mos ngatalohen me këto institucione, të lexojnë, duhet kuptojnë që duhet lexojnë se s'bën gjithmonë kontratat me apo pa dijen e tyre duhet të lexojnë sepse do këto lloj kontratash qenë sy të partin e nohat që ka diçka që nuk shkon. Që këto dhe 20% komision disbursimi. Dhe të ankohen të gjithë për këto
kompani Fantazm Fajdesh. Këto janë fajde gjinë të licensuar nga Banka Shqipërisë. Do ankohen edhe Banka Shqipërisë, do të ankohen atje. Pavarësisht se edhe Banka Shqipërisë mund të ankohet qytetari. Ankohen atje, le të bëjë di grumbullim, le të bëjë të gjithë sikur të gjithë ankohen atje, sikur të bëjë një numër i madh. Pra ju po thoni, nëse ka një protestë të viktimave të kësaj skeme mashtrimi, atë ata janë detyruar të lëvizin nga kjo gjë. Banka Shqipërisë do reagojë. Okay. Është detyruar të reagojë, se s'ka më shkoj. Ju faleminderit atëre për bisedën e tretë. Të dashur qytetar, shpresojmë t'ju kemi dhënë sadopak informacion të vlefshëm se si të mbroheni nga fajdexhit. Këshilla e parë, siç e dëgjuat, është të mos merrni ato që quhen kreditë lehta dhe të thjeshta. E dyta është të mos pranoni shantazhin për firmosjen e një kredie të re për të larë kreditën e vjetër. Dhe e treta, ngrini kokën. Nëse nuk ngrini kokën, nëse nuk protestoni ju, askush nuk do protestojë për ju. Ju faleminderit. Natën e mirë. Fat të barë.